inshurancat këtu, siguracione, do me thënë, t'i japin gjitha të drejtat që të shkosh në spital, të vinë ata të marrin, të çojnë në centers. Unë nuk pranova kur për 4 vjet. 3 herë në javë, ta çoja, ta merja, ta çoja, ta merja. Dhe nuk e lija sepse kur dilte nga ajo ndërtesë, ai ishte tjetër person. Në 2018, në 2022, më fal, unë i lash kokrat, se thash do bëhe mirë, po filloja ta pranoja që kjo është gjendja e këtij. Edhe kur i lash ato, shkova thash do shkoj në Shqipëri, do bëj qef, do ikem me pushime, dhe atë bëra, shkova në Shqipëri. Kur mora telefonatën pastaj, hajde se we had to intubate him. Unë e lash mirë, thash që ndodhi. Edhe ishte një shak i madh. Anyway, ishim në Greqi për momentin, i thash burrit edhe, me kë ishim aty, we need to go now. Duhet ikim tani kur erdha këtu, pastaj, ata nuk ja ishni tubot, në qoftë se nuk firmosja. Unë kam qenë një zambi, gjithë të kohën, edhe kur ai pas intubimit jetoj vetëm 2-3 minuta. Edhe kaq ishte. Pastaj ajo kam qenë në një gjendje të mpirë. Ajo gjendja ishte shumë për mua, prap çuditem si ja kam dalë kësaj radhe. Po shiko çfarë të ndodhi ty këtu, të paktën nga çfarë lexova unë. E para ti the pak më përpara, më fal po them me ti, s'ka problem. Po, vazhdo, po. Pa. Ti Suela dhe pak më para që ti shkoje e merrje prisje babin çdo ditë. Domethënë me gjithë punët ato e prisje kur dilte nga, pra ti ishe çdo ditë me ta. E çoja në mëngjes dhe e merrja mbasdite. Po, në momentin që ishte 4 orë procesi. Tubimi ti ishe larg. Domethënë i para njerë kjo guilt trip, vaj që ti e le aty, e le vetëm e para, dhe e dyta që ti kishe vendimarrje që ishte e dyta shumë e fortë. Pra, përpos fakti që ti the një herë që ika unë qa më ndodhi mua si ika, e dyta që shkon aty dhe ke vendimarrje ta heqim apo nga tubacioni dhe jeton dhe 3 minuta.